Sotmisuși de Sakov, me arena në fiskot Amazon në Tiran, me siguri do s'gjojnë emocionet forta dhe ndenja e zimi. Nuk është e retar që vi mësit, ne jemi amator të regull të ti. Një të mund këtu do të shiko shkallët e arenas në bushtro plët me spektator, ku me koftesh nda në shkolle të rritur, që duhet trukasin numrat e putële të shumë lojnë të cirkut amator. Kemi duhet trukitur, saj sa herë, lojën e bukur të shkallët e plët gjërësit i qenve dhe zbukësin e kafshve punëtori në uzinës traktori, Nuri Dibra. Arenën e cirkut ka ardhur edhe Arusha. E ishni ju Arushën Silva dhe ish pjesëtarin e cirkut amator në zbukësin e fashëve të Tahir Baçova? Po jo kujtojmë atyre që nuk vinë shpesh në cirk. Silva ka mësuar disa numra të reja. Sa janë të shumë, po ti tregosh të duken të pabesueshëm, më mirë shikoni vetë. Kujtojt kjo ushtrim e shpat? E kemi parë në një film e numrat të zgjedhur nga cirku në botë. Sapuni e dashur ylli meqes për të arritur perfeksionimin e ushtrimit. Rëshqitja me vogël e majës së shpatës nga fika mund të shkaktoj fatkeqësi. Me dorim dhe guzime rrje gjithçka që deri djetë duke e vështirë e pa rritshme. Po këta, a i njëshni? Janë vajza. Po, anë që po të habitur, janë ndënset Lubica Koqi dhe Fatbardha Ademi. Me shkallësinë dhe guximin e tyre, dhe ekzekutimin e pantomimës me biçiklet, kanë fituar simpatinë dhe admirimin e spektatorëve. Nuk ka shumë kohë që ato kanë filluar të debutojnë në arenën e cirkut amator, vetëm pak vjet. Tani, çdo provë kaluan me sukses, punë e tyre premton shumë për të ardhmen.
gjithsa që shikojmë këtu në arenën e cirkut Mosaroni janë amator. Amator janë dhe Njezi Reka, Ismail Bopsi e Nuri Dipra që ekzekutojnë lojna kineze me pjata. Janë të gjithë të rinë në këtë fush, nuk kanë baruar asë në një shkollë për cirk. Këtë fakt e kanë mësuar edhe Edi me Bardhën që kanë një dëshirë të madhe të bëjnë akrobat. Shikojnë këto shtrime në rjet nga puntori i oficinës radiologjike në Tiranë Muare Muznova, apo nga Teuta Nika e Agim Firizek, fantazia e fëmijëve të padashu shkon deri atje sa ta shikojnë vekse në arenën e cirku duke luajtur ushtrime të ndryshme. Kjo është e vërtet. Sa e sa herë kemi dalë nga arena e cirkut, duke duar trokitur të entuziazmuar numrat e bukur akrobatik të cirkut amator, e aq më tepër të akrobatëve të vegjël, të moshatarëve tan, dhe jemi kthyer në shtëpi me një mendim të ri. Mbasi edhe ne, mund të bëhemi diçka. Në që djelosh kërkon të bëhesh klonit cirkut. Shokët po qeshi me veprimet e tua. Ndoshta për ty këto qaste do të shënojnë hapin e parë drejt arenës të cirkut. Po ti, qëfar do të bëhesh? Zhongle? Ja, së është në ndje madhe. Veri pjatat në majën e shkopit. Rotulloj atë dhe më në fund bëhesh zhongle. Që jo? Po dëshira jote. Së mund të realizohet kaj shpejt. A ty e disa pjata dhe pa marë disa qosime. Si kjo vajt, mund këtë ndërruar edhe ndëron edhe ndë një tjetër të bëjt akrobate. Akrobate, kështu duat të bëhem edhe të të bëhem. Ndëron ajo që me ushtrimet e saj të bukura e plot elegancë, të kënaqë spektatorët, të fitoj besimin e tyre, duke u bërë një akrobate e vërtet. Thank you.